Presidenti i Republikës Ilir Meta ka dekretuar buxhetin për vitin ardhshëm, por firma e kreut të shtetit mbi ligjin financiar më të rëndësishëm të vitit është vendosur vetëm për të mos penguar procesin e rindërtimit pas tërmetit, pasi presidenti ka shprehur një sër rezervash për këtë ligj. Kreu i shtetit është i pari që refuzon të dekretojë buxhetin e një qeverie, siç bëri vitin e kaluar Ilir Meta. E mbetet i pari president që bën vlerësimin e performancës ekonomike të një qeverie, duke shprehur rezerva për mënyrën se si ekzekutivi ka vendosur të hartojë buxhetin. Mbledhja e ardhurave të buxhetit deri në 3 mujorin e tretë dhe në vijimsi në 10 mujorin dhe në 11 mujorin e vitit 2019 ka treguar një performancë të dobët e realizimit. Në veçanti, dinamika e ardhurave nga TVSH-ja është përkeqësuar edhe më tej në 11 mujorin e vitit 2019. E ndërsa ka analizuar ato që sipas presidentit janë pika të dobta të qeverisë gjatë këtij viti, Meta ka nënvizuar edhe rreziqet që sipas tij do sjell viti 2020. Një rrezik të shtuar fiskal për shpenzimet publike për vitin buxhetor 2020 paraqet rritja e vlerës së projekteve të PPP-ve ekzistuese dhe numrit të projekteve të reja, i rrezikut e injektimit të kapitalit për korporatën e investimeve, i financimit të humbjeve të sektorit të energjisë, si dhe rritja e kostos së borxhit publik. Përplasja mes presidentit dhe mazhurancës është shoqëruar shpesh me refuzimin e Ilir Metës për të dekretuar ligje, por pas tërmetit të 26 nëntorit, kreu i shtetit ka dekretuar menjëherë çdo akt që ka pasur lidhje me këtë fatkeqësi.